Me premtimin se jo vetëm do të bëhen me shtëpi të reja, por do të kenë lagje me standarde urbane, kryeministri Edi Rama, nga kantieri i ri ndërtimit të Vorës, bëri një krahasim me 7 vite më parë, duke thënë se gjeti çdo sistem rënoi, një lloj si godinat pas tërmetit. Kjo e kantiereve është tamam si cikli i qeverisës, po ta shikosh. Do të thonë para 7 vjetësh ne gjetëm tamam si ditën e nesërme të tërmeti, nga rifamja e ekonomisë, nga rifamja e financave, e rëmujës në gjithë lëgarit e shtetit, e borgjeve, e gropave, e pilgjeve me rënoja në çdo sistem. Dhe sot janë hedhur temelet, janë hapur akset kryesore, vazhdon pastrimi, vazhdon ndërtimi. Në përgjigje të akuzave të përfaqësuesve të opozitës, ministri Ahmetaj u bëri thirrje të bashkohen tureve inspektuese dhe të shohin nga afër realitetin. Të takoja me një përfaqësues të opozitës që ka qefti preki gjërat, shumë pak prej tyre kanë. Të vinë në këto turet që inspektimit që ne bëjmë për të parë realitetin. Po le të më çfarë realiteti? Çfarë shohin ata? S'kan çfarë shohin para. Shikon e i do të shikoj, e i do të shikoj në shumë. 80% e kantiereve të palateve dhe të infrastrukturës janë hapur. Praktikisht, e ishim para një jave në Tumanë, sot është duke u gërmuar në të gjithë hapsirën e zhvillimit të komplekseve të apartamenteve. Ndërkohë, javës që vjen, fondi Abu Dhabit fillon edhe lidhjen e kontratave për bursën. Më herët, kryeministri inspektoi kopshtin e rilindur Mucaj, i cili është gati të presë fëmijët me kushte më të mira.